Ja, në kuptohet, se të marrë parasysh kohën që jem të jetu, ec me kohën thojnë, edhe modern. A e prish modernizimi familjen? Jo, nuk e prish. Jo. Shumë varet, nuk do me thonë moderne tash që është e keqe, ose e lazdrume në thojza. Ki moderne që ka lënë shumë ma mirë se me tradita. Edhe na djemt, na veç kush do më lavdu këtu në radio se në rrugë mi, po edhe ato me tradita edhe moderne, na e këshyrim modernën, që ato si u vesh ma mirë, që ajo si u pak ma moderne. Veç kush të tash këtu, dojnë më paraqit njerëz, edhe aty kush thirr edhe aty kush thirr thotë që me tradita, që tash janë të martuar i kanë ka 50 e 60 vjet. Po, se ju konvenon. Po, që ju konvenon. Ju konvenon tash reja, mi po moderne. Po që nuk ka kush gjë të keqe për modernës. Ndash me të kalu nona mirë me nuse, merre moderne. Tash edhe nonat janë bë moderne. Po, e vërtet. Edhe për me kon, për me dashti nusen me traditë, ti edhe vetë dush me kon me traditë, dush me kon me atë moshmen, me atë kahershmen. Nuk mundesh ti me A kon, mendon që po ndikojnë pak rrjetet sociale? Jo pak, po shumë ndikojnë rrjetet sociale. Se po shohin edhe seriale edhe që to po ndikojnë krejt. Serialja. Serialat turk krejt kanë ndiku. Sidomos në raportet vjerë me nuse. Lindon, faleminderit shumë. Faleminderit se juve, ju Shëndet, përshëndes. falja.